A pritet zoti Shala që të kemi arrestime pikërisht për këtë ngjarje të rëndë? Grizela çështet janë tani më të qarta, është në e bardhë dhe në të zezë, pra në kuptimin e asaj që Prokuroria Speciale ka ngritur atë akuzën ndaj 45 personave të grupit të Milan Radushicit, por që në bazë të filmimeve, audiogjizimeve të siguruar në ditën kritike, por edhe në bazë të informacionit nga dy persona të arrestuar nga ky grup, nga ona policisë Kosovës. Ky grup është me sasi në numër shumë më i madh se sa që janë ngritur akt akuzat në drejtim të personave të përmendur në fazën e parë. Arrestimet në rrethonat aktuale nuk shoh se do të ndodhin, për arsye se konturat politike ndërkombëtare nuk janë në linjen e interesit që të mbështetet Kosova, që të kërkohet trysnia në Beograd, që personat të apostrofuar dhe të mbështetur grupin e Milan Radushicit të duhet sillshin para drejtësisë, por që këtë do të jetë pamundur për arsye që Serbia është e involvuar, kërërët institucional të Serbisë janë të involvuar, akteret relevant fushës e sigurisë dhe ushtarakët të Serbisë janë të involvuar, madje tani më zavend kryeministri në atë kohë, shefi inteligjencës së shërbimit informativ të Serbisë, Aleksandar Vulin, ka indikacione dhe informacione që ishte në brezin kufitar, duke vëzhguar dhe mbështetur në format ndryshme përmes dhënës informacioneve grupit të Milan Radushicit.